Shikues të nderuar mëmbra, mirëseardhët në emisionin e rregullt i Evort të televizionit Spektri, të cilin kësa here ja kemi kushtuar arsimit të shqip në komunën e Bujanosit, saksisht arsimit të mesëm. Me qenë se jemi në fund të vitit shkollor, natyrisht është koha kur bëhet edhe një rezime, apo edhe një rekapitulim i të arriturave, apo edhe dështimeve ndoshta në çdo institucion arsimor. Por, me gjitha të, është edhe një betej e re për dije, sidomos ata të cilet për erë të parë jam si në bankave shkollore të shkollimit të mesëm. Për to dhe për sfida tjera të arsimit të mesëm, me mësim në gjuhën Shqipe, në komunën të Bujanosit, kemi ftuar sonte, pa dyshim, ndoshta njerëzit më kompetent të kësaj lëmije, të cilet edhe drejtojnë institucionin e vetëm arsimor me mësim në gjuhën Shqipe, kur është në pyetje arsimi mesëm në komunën të Bujanosit. Me ne, dhe natyrisht për ju sonte në studio, zotëri Zeynë Fejzullahu, drejtori shkollës së mesme së Zej Suroj, me mbrëmë mirë sa zotëri Zeynë Fejzullahu, dhe zotëri Valton Sulejmani, profesor pranë kësaj vatër e simore. Me mbrëmë mirë sa. Mirë sa, mirë sa vëgjët. Profesor, në thashtë se me siguri se të është jemi një fazë kërë bët një rëzime gjithë të rriturave në shkollën tuaj, përkatësisht në Sezaj Suroj në Bujanos. Si e keni parë këtë vetë ju, si dhe si këti institucioni. Kam betur atë pak kopë, me sigurit tash më vetëm se djetë keni bërë një rezime, apo si që ndronë gjera? Po, në fillim i përshëndes shikuesi tuaj, dhe besoj se dhe të kaluaj një kohës bashku. Një pasyr e shkurtër rrëth shkollës e mesme, këtë vetë shkollor kemi festuar 27 vjetorin e hapjes e paraleleve të para, me mësim gjuhën Shqipe, përkatësisht 22 vjetorin e pavarësimit të shkollës së mesme. Numri i nxënësve në vitin shkollor 2014-2015 ka qenë 1229 nxënës të regjistruar në fillim të vitit shkollor, që është interesant se sot mësimin e vijojnë 1214 nxënës. Një numër shumë i vogël i atyre cilët e kanë braktisur shkollimin e mesëm. Shkolla e mesme ka dikun 150 punëtorë, prej cilëve 124 janë të kyçën drejt për drejt në procesin edukativo arsimor. Nga këta 100 punëtorë kanë të kryerë arsimin e lartë, arsimin superior. Kemi 6 drejtime, përkatësisht 10 profile arsimore, pra është një shkollë mjaft e pasun, me gjitha drejtimet, cilat paka shumë janë më interesant dhe janë më të dobishëm edhe për shoqërinë. Këtë vit shkollor e kemi filluar si zakonisht para përgatitur, besoj se ka shkuar shumë çka mirë, por jo gjithë çka mirë, dhe besoj se edhe natë frim do t'a përfundojmë. Besoj se kemi spaku jemi munduar që të japim kontributin ton maksimal, për këte vlerësimi më i mirë do të ishte një përmëndësim i vetë prindërve, përkatësisht i vetë nxënësve. Mirë po, në shqeqim të parë dhe një mendimi për gjithshëm edhe i kolektivit është se kemi dhënë maksimumin, aqë sa mundemi, mirë po njeriu gjithmonë mundet më shumë nëse ka vullnet për punë dhe nëse angazhohet maksimalisht për çdo ditë. Valton, natyrisht e pjesë për përse, si qëta dhe drejtori është stafi i mësimdhënësve. Ju dhe kolegët tuaj, sa keni arritur të përmbush një të plan programet të cilët i keni dhe më thonë të hartuar dhe natyrisht i pasjeron një përëndësënës? Spari unë ju përshëndes televizionin tuaj dhe shikuesit tuaj. Sa i përket kushteve, unë po flasë në drejtimin ku aty edhe, do më thonë, japë kontributin tim në drejtimin ekonomisë. Na kemi një profil të ri shemull në drejtimin ekonomisë, kemi administrator financiar i cili, do më thonë, ka filluar të zbatohet, do më thonë, generata e dytë e cila pëmbaron këtë profil të administrator financiar. Do më thonë, në bashkëpunim edhe me drejtërinë e shkollës, më herë kemi bërë kërkesë në ministri dhe na kanë lejuar një drejtim i cili edhe kërkon tregu i punës, më shumë këtë drejtim adekuat i cili është edhe në dobitë të nxënësve dhe të gjithë të shoqërisë në mesin ku veprojmë dhe punojmë ne.
Sa i përket kushteve, shkolla jonë, do me thonë, drejtimi administrator financiar, është relativisht i pajisur me teknikën apo në teknologjinë më moderne të fundit e cila ekziston, do me thonë, edhe në shkolla tjera. Mirë po, lirish mui me thonë që dyshoj që edhe shkolla tjera e kanë, do me thonë, këtë teknikë të cilën e kanë. Çdo nxënës, për shembull, e ka një spaku kompjuterin e veçantë ku mund të punoj vetë, e kemi tabel në smart board, e cila është një tabel, do me thonë, e teknologjisë fundit, ku profesorët zakonisht japin atë kontributin e vetë, do me thonë, edhe nga çështjet praktike e tjera e tjera. Është një drejtim shumë i mirë, interesant, ku zakonisht nxënësit, do me thonë, adaptohen me tregun e punës, adaptohen me çështjet financiare kontabile në drejtimin tonë, për shkak duke llogaritur edhe hapësirën gjeografike të komunës tonë, duke llogaritur që do me thonë edhe ndërmarrjet private të cilat ekzistojnë në rrethin tonë më shumë. Kështu që pra kemi pa të arsyeshme që ta kërkojmë këtë drejtim të administrator financiar, për shkak se ka me të vërtet land të cilat kanë të bëjnë më shumë me çështje financiare dhe të kontabilitetit. Kemi land të, do me thonë, profesionale, ku në kuadrë kësajnë përfshit edhe 15% të praktikës, ku nxënësit, do me thonë, bëjmë praktikë në kuadrë të kabinetit ti që e posedojmë, me dokumentat ndryshme, si që në dokumentet e logaritjës e kontributeve, të ardrave, bilancit dhe shumë gjera tjera rreth ekonomisë cilët nevojiten të regonë kohës. Natyrisht se ekonomia është vetëm një nga segmentet e kësaj shkolle. Po. Zotë i Fizullar përmendë një se shkolla së zësiroj ka tashmë një historik të gjatë të pavarësimit. Mirë po viteve të fundit janë një hapër shumë drejtime, të cilat nuk kanë qenë karakteristikë për shembull një kaluare dekadave tjera. Për shembull kemi drejtimin e mjekësisë, ekonomisë dhe shumë drejtime tjera që janë interesante. Sa ka arritur të akomoduat të stafi mësimdhënësve, a kemi kuadro adekuate, a ka se zëjësorvoj për mbërvajtjen procesit edukativ për gjitha këto lëmisje, dhe mos për dek të reje që janë risi këtë dekadën e fundit? Po, kemi obligim që me lejimin e një profili arsimor nga Ministria Arsimit, njëherit edhe të shpallim konkurs për kuadro të reja, cilat janë të afta për të menaxhuar me atë profil. Mendoj se në shumë drejtime kemi kuadër profesional, mirë po me këtë rast duhet ceki, si zakonisht me drejtimin e elektroteknikës, që është një drejtim jashtëzakonisht i mirë, profili arsimor është elektroteknik i kompjuterve, na mungon kuadri në një sasi jo shumë të madhe, mirë po ai kuadër i cili vetëm punon me këta nxënës është me të vërtet për lakmi, është një ndër kuadrët më të mirë në shkollë dhe mbulohet në ato landë cilat janë më të rëndësishme, se të gjitha landë janë të rëndësishme, mirë po disa janë edhe me prioritete, kështu që drejtoria e shkollës, po edhe aktivet profesionale të cilat veprojnë për çdo drejtim në shkollë dhe për disa lëndë veçanta, kanë parasysh që lëndët cilat janë më me ndikim, këto t'i ligjerojnë apo t'i asistojnë profesorët të cilët janë kanë prirje më të madhe për atë lëndë. E përmendet edhe që një ndër parakushtet për të pasur një mbërvajtje të mirë është të bashkëpunimi me prindrit. Nuk e di tash si është bashkëpunimi, sa interesohen prindrit për fëmijët e tyre. Më herët e di që ka qenë një interesim jashtëzakonshëm i prindrit ndaj fëmijëve. Nuk e di që si qëndron situata tash. Po, lirisht mund të them se nuk e kemi një bashkëpunim aq sa duhet me prindrit. Unë gjithmonë kom potencuar dhe shfrytëzoj rastin që gjithmonë t'i ftoj prind që t'na vizitojnë më shpesh, sepse në tërë vendet, në gjitha vendet e zhvilluara, prindrit janë ata që i avancojnë proceset. Prindrit janë ata cilët kërkojnë më shumë punë, cilët i vrejnë dopsit tona, cilat gjithsesi i kemi, dhe në një farë mënyre në ndimojnë edhe vetë njeve, që të përmisohemi, po i ndimojnë edhe fëmijët e tyre, mirë po kjo
întrebat shqiptare s'pak unë lëgjin për Shqeves, deri më tani nuk është arrit një nivel i vedijes, para se gjithash i prindve, se prind edhe unë jam. Kemi nevoj pra shfrytëzoj televizionin tuaj që të bëj apel që prind mos ta shfrytëzojnë ardhjen në shkollë vetëm kur krijohet ndonjë problem, kur duhet shqiptohet ndonjë mas disiplinore. Apo ndonjë intervenim ndoshta. Apo ndonjë intervenim ashtu siç e thoni ju, por të vinë me kohë dhe të interesohen pak më tepër për fëmijët e tyre, mirë që edhe neve të na lehtësojnë punën, edhe neve të na ndihmojnë të orientohemi në rrugën më të mirë të mundshme. Një handicap pa dyshim i madh kur është në pyetje arsimi, sidomos edhe ai filluar, por sidomos arsimi mesëm është çështje që shtrohet me vite këtu, tek ne është mungesa e teksteve dhe mjeteve mësimore. Si janë gjetur, si po gjenden në këtë situatë mësimdhënësit nëse se isorojnë? Maltoni mundet me thonë drejtim të ekonomisë. Drejtimi i ekonomisë zakonisht na kemi kur e kemi atë mbledhjen e kolektivit të ekonomisë. Domthonë kemi marrë një vendim, kështu që domthonë çdo profesor i cili jep lëndën adekuate, për të cilën është i thirrur pra ato, që ta përgatitë një skript, domthonë nga ministria, domthonë librat e cilët janë të lejuara, i cili i përshtatet plan programit të shkollës, edhe zakonisht mbi 80% të materialit na veç e kemi të përgatitur. Kemi edhe libra, do më thonë kolega jo në ka dhe librat e veta në kontabilitet, kështu që do më thonë që e 20% që janë disa lantë të cilët po duhet gjithmonë pak me kemi vështërsi, do më thonë me gjithë literaturën, si do mos në këtë drejtimin e ri administratorin financiar, tash jemi duke e kompletuar, vetëm se 2 vite i kemi kompletu literaturën dhe nxënësit, do më thonë, tash fillon viti 3 i generatës administrator financiar, këto 2 vite vetëm se do të kompletohen dhe do t'i shpërndan në fillim të shtatori skriptat, i marrin i fotokopion, pas taj dhe më thonë ligjerimi shkon si në formë fakultetit kështu, dhe më thonë nëzansit të tjesht nuk marrin shënime. Zëtë Fizullohë në lën tjera, gjenë edhe profesorës në këshilin nacional dhe është kjo një lëmitja drejtonë dhe kjo institucion, por si është gjenë një shkollën se zë isoroj? Gjendja në shkollën e mesme se Zaj Soroj është e njëjtë me gjendjen e gjitha shkollave të mesme, 3 shkollave të mesme për Shef Bujanovës dhe 1 shkolle në Medveq, faktikisht 4 shkolla, gjendja është e njëjtë. Ne me 25 maj 2015 presim vizitën e Ministrit Arsimit të Republikës Kosovës, i cili me këtë rast do të vizitoj edhe shkollën e mesme, dhe do të njoftojmë për herë të dytë, sepse kemi pas një takim edhe në Prishtinë më herët, për gjendjen e teksteve, mësimore, mësim gjuhën Shqipe. Edhe më pare kemi cek, opinioni është i njohur në lidhje me këtë problematikë, se momentalisht shqiptarët në shkollë të mesme kanë 0 tekste të lejuara nga Ministria e Arsimit, pra nuk e kanë asnjë tekst. Kjo është edhe mshme, kjo ka ndodhur pas vitit 2008, kur është bërë shpallja e pavarësimit Republikës Kosovës, është një vendim i një anëshëm i qeverisë Republikës Serbisë për ndalimin e gjitha teksteve që janë përdorë më herët, që janë kanë qenë lejuara nga vetë kjo Ministri i Arsimit. Kjo është një handicap mjaft i madh për neve, mirë po me këtë rast duhet ceki se falë angazhimit të personilit arsimor, janë të kanë një vullnet të madhe dhe vetë personeli, pra profesorët që t'i hartojnë skriptat në mënyrë që t'letsohet puna pak më tepër e nxënësve, t'ken spaku disa informacione bazë. Me këtë rast duhet ceki se në shkollë të mesme kemi disa drejtime, disa profile arsimore, ku një pjesë e madhe e materialit gjendet edhe në internet. Lirisht mund të them se nxënës tanë, kryesisht atë shkollave të mesme, janë mjaft të prirur të përdorin internetin, kanë një hori mjaft të mëdha, punë gjithmonë i porosis që mos të hargjojnë kohën në Facebook, mirë po kryesisht të shfrytëzojnë ato të mira cilat i bje interneti në lëmit profesionale, cilat edhe i përcjellin apo janë të kyçën drejt për drejt në shkollë të mesme dhe gjithë.
Edhe sa po rrinë zanës të kapin djenë këtë ashtë, ta keni e di se nështë është herët të është mbyllja në atë dhe kupto, po me sigurit dhe dikun keni një ori për suksesën e në zanësve. A dalona i nga vitet e kaluare, ka një mesetare, apo ndështë është herët të flasim në këtë tempo, po për mbyllur dhe në thënë të rviti shkollorë? Sa i përket kështu suksesit, zakonisht pëm varët edhe nga gjenerata. Ta shembol, po, se dhe dalon nga vitin e vete. Nga vitin e vete, zakonisht, do më thonë, këtë e hasmin, do më thonë, në për paralelet të ndryshme, tash me këtë drejtimin e rria administrator financiare, kemi një vitin e dyti cili është me të vërteti pregaditur, do më bi 50% të nëzansve janë me sukses shumë mirë, edhe besoj që do të vazhdojnë me këtë sukses. Përshka këse, do me thonë, pregaditja dhe nga shkolla fillore shumë do me thonë se, ta është më varët nga generata, më varët edhe nga grupi cili qëllon atë klasë, do me thonë. E qërë, po. Zotë Fizilov, kur i përmendë marët prendrit, zakonisht ndodhë, po themë, jo ndoshtë nuk është kjo e shumicës, nuk e kanë atë veti shumica profesore, por rastis, për shemëll, që disa në zënës të kenë nota jotë mira, dhe në fund vitit e të nota përmirësohen. Po është këtë dykuri në sezaj sërurëja, po është eliminuar gati? Nuk mund të përjashtojmë këtë dykuri. Me këtë ras duat të njoftoj prindrit se dëmin matë malë pikrish në këtë formë javë shkaktojnë fëmive të tyre. Suksesi i fryrë në një farë forme është sukses i falsifikuar, shtu që kemi raste ku nëzënësit me një sukses në dështet të shkëllqyëshëm apo shembullor nga shkolla a mesme, nuk të regojnë ndë një rezultat në studime, apo edhe nëse i përfundojnë studimet, nuk thehen me një potencial të dijes ashtu qëfar ne e dëshirojmë. Njërë po, këto e raste shumë të ralla, si vjetë kemi marrë një iniciativë gjitha shkollat fillore në nivel kluginës, që semi maturantët ata cilë duhet të registrohen vitin arshëm në shkollë të mesme, dhe me thonë vitin arshëm shkollorë, mos t'i ndihmohet se jemi pjesëmarrës të drejt për drejt në diçka për cilën jemi të vetëdijshëm se nuk punojmë drejt, nuk punojmë mirë. Pra i ndihmohet në masë të madhe në zgjidhje në detyrave në përshkolla fillore, kusht për registrimin në shkollë të mesme. Të shohim si vjetë testi provus ka kaluar një paka shumë ashtu qëfarë edhe dëshirojmë në atë jetë, mirë po edhe testi i cili është testi përfundimtar, provimi përfundimtar, përse mi maturantët, urojmë që edhe këtu të tregojnë dijen dhe të marim poenat për dijen e treguar njërë reale. Jo me në një farë forme, jo me trillime, jo me mashtrime, po le të jetë një rezultat real, le të adine dhe prindë se sa janë fëmijët e tyre të përgatitur për të vazhduar shkollimin e mesëm. Do t'i këthejmë natyrisht e temet të registrimit së më maturante. Si që ndronë punë me mungesët e nëzënësve? Po, numri i mungesave në dysa paralele është minimal. Mirë po, kemi edhe raste kur numri i mungesave të nëzënësve kalon edhe atë limitin e skajshëm. Kemi zbatuar kriteriumët e përështimit, para përështimit? Kemi ndërmarë disa hapa në këtë drejtim, mirë po kjo është një procedurë mjafte kuklavitën, e cila kërkon angazhim që nga dita a parë e fillimit vitit shkollorë. Detyre gjitha kudistarit paraleles është që ta përcjellë vijimin e nëzënësve, dhe në bashkëpunim me prindrit që i përmendim disa herë, jo vetëm në këtë emision, të ketë një kontakt me gjitha ta cilë nuk kanë vijim të regullë. Dhe në bas të regullores së vijimit të nëzënësve, cila është hartuar me disa kushte cilat i ka propozuar vetë Ministria Arsimit, e disa varirojnë nga shkolla në shkollë, sepse vetë shkolla i përcakton disa limitet të numrit mungesave. Si vjetë kemi përshemur deri në 25 mungesa, nuk ka thyrje të notës së sjeljes së nëzënësve. Gjithë një flasë për mungesat parësyshme, ndërsa mbi 25 mungesat parësyshme fillojnë të zbatohen
disa dënime, cilat janë të shkallëzuara, me 25 mungesat parësishme duhet përjashtohet në dhënësi nga shkolla. Mirë po, edhe këtu përshkak numrit të vogël të nxënësve cilë për cilin këtë shkollimin e mesëm në Serbi, dhe numri i nxënësve është i vogël, në krahasim me ne që kemi një numër të madhë të nxënësve për momentin. Këtu gjithë një Ministri i Arsimit është në anën e nxënësit. Dhe gjithmonë munduhet që ta kuptoj edhe moshën cilën jetojnë, edhe problemet cilat i kanë, edhe papunësia e prindve, njëna tjetra, gjitha këto ndikojnë, dhe gjithmonë munduhet të japen një shans të dytë, shans të tretë, edhe nxënësve cilët nuk e kanë vijimin ashtu si duhet. Mirë po, problemi më i madhë në shkollën e mesme, deri më tani, është që këto procedura cilat parashihen me regulore nuk zbatohen ashtu si që duhet nga një numër i vogël i kujdestarve të klasëve cilët kanë nxënës problematik dhe nuk jemi në gjendje nga njëherë të përjashtojmë sepse nuk i kemi përcjell gjitha procedurat cilat parashihen me regulore. Do njëse njëherë nëse bëhet të lërim atër duhet vazhdo të të lërim. E është e kje që ma modhë. Është interesant të përmendje edhe një rast se vitin e kaluar në mbledhjen e parë një kujdestar për paraqet në nxënësin me një numër enorm të mungesave të parësishme. Edhe pa e përcjell procedurën, procedura në nënkupton bashkëpunimin me prindin, njohja prindit nga 5 deri në 12 mungesa, njohja prindit është nevojshme dhe pa tjetër duhet ndodhë. Gjithë shka se cili hapi cili ndërmiret për mas disiplinore ndaj nxënësve, kjo do të miret përveç me strukturat shkollore cilat i kemi, edhe me prindrit. Ku është të shkolla jonë se zëjësurojmë me sukses? Me qëfar shkolle tjetër të këti rangu të të kishit krasuar? Me siguri se bën nga rrë shkollore, ka loj garimit e ndryshëm, dhe ati është ndështë një mënyrë më mirë për të vërtetuar se në drejtime caktuar, se me siguri se nuk ka gara për se cëllën lëmi, por me qëka të kishit krasuar? Sa të shkollën? Por, me 21 maj 2015 kanë qenë garat regionale të recitatorve cilat janë bajtur në Preshev nga një juri prej 5 antarve 3 nga Presheva dhe 2 nga Bujanoce. Mund të them se vendin e parë e kanë marë Presheva, dërsa vendin e 2 dhe të 3 e kanë marë Bujanoce pra shkolla mesme. Me këtë rast i përgëzoj edhe në zënësit përkacish në zënësit të cilat me të vërtet janë të mahniqme në recitim dhe duke logaritur se nga 3 medalje, 2 i ka marrë Bujanoce, 1 Presheva, Presheva ka një tradit më të madhe se ne, besoj se sa i përket nxënësve shqiptar, jemi aty pra të parët ose të dytët. Tash me siguri se dhe më thonë e i brume, po se të themë, vret pasi njerëzit këthejnë nga studimet, dhe ju, zëtë Zinulloj, jeni profesor një kuatë gjatë këto. Si ka avancuar në fakt kuatrët e se zëjë Suroj, përshemë njerëzit, sa generata kanë dalë, në fakt, jo me numëra, por ku është i dëllimi, cila ka qenë generata artë, përshemë, dhe këto vitit e fundit, ka zbehja, apo ka avancem, si u shdukur kjo ju e ndër vite? Po, një ndër generatët më të sukseshme, lirisht mund të quaj generatën e viteve 79-80, cilës i takoj edhe unë, për nga numri i nxënësve cilë pas kryerjes së shkollimit të mesëm, kanë vazhduar studimet dhe kanë treguar një rezultat. Jo vetëm se kanë diplomuar një numër mjaft i madh i studentve, por edhe ata që kanë diplomuar, janë avansuar edhe më të tje, pra kam vazhduar shkollimin edhe pas kryerjes e fakultetit dhe sot punojnë edhe në për universitetet të ndryshme. Generatat e asaj periude kanë qenë mjaftë të sukseshme, mirë po njarjet e vitit 81-82 kanë pas një ndikim
mjaft negativ edhe në shkollimin e mesëm. Sot lirisht mund them se numri i nxënësve maturant, cilët e përfundojnë maturën, një numër jashtëzakonisht i madh shkojnë të studiojnë në për universitete, qoftë publike, qoftë private, dhe krahasuar me numrin e atyre që kanë studiuar më herët, tani e kemi një numër shumë të madh. Ne këtë vit shkollor dikund presim që shkollimin me shkallët e 4 ta përfundojnë 301 maturant. Tash është nuk është tema e misionit, po shtrohet pyetja kuantiteti apo cantitatea, se tash konkurenca është e madhe, ka universitete private, vështirë është nështë të gjejmë këtu një mes të asaj, kur i bëjmë dëllimin e generatëve. Kom pas rastin që të presë shumë profesor të universiteteve të ndryshme, qoftë publike, qoftë private në shkollë të mesme, dhe gjithmonë e kom shpreh brendën time, kryesisht ndaj universiteteve private. Ka pas pra edhe nga këto cilat veprojnë këtu te ne, por edhe nga Kosova, cilat janë të interesuar, edhe nga Maqedonia, mos të harrojmë këte, cilat janë të interesuar që një numër i nxënësve tanë të studiojnë edhe në universitetet e tyre. Nga ta kam kërkuar kualitet, se me kuantitet besoj se jemi të ngopur të gjithë, një po kemi nevoj për kualitet, kemi nevoj për njerës cilët me të vërtet kam potencial, kam dije dhe në momentin që kthehen këtu ta japin kontributin e tyre, kryesisht në lëmit cilat janë më atraktive edhe për shoqërin ton, po njëherit presim që të njëjtit ta zhvillojnë edhe ekonominë e vogël, e cila nënkupton edhe punësim të gjithë atyre që kanë nevoj për. E përmendët numrin e maturantëve, 301 më duket se thanë që e mbaroj këtë vetë. A i t'i këshilë, për shemull, që do mos maturantëve tani t'i zjedhin drejtimin e adekuat, se me siguri për cilët edhe profili tyre gjatë tyre 4 viteve. Vëto konkretisht, për shemull, a ndodhë që edhe nxënësit nëse është në ekonomi, për shembull, por ju e vreni si më dhënës dhe kolegët tuaj dhe ndoshta ju zoni që të regjistroj diçka tjetër, nuk është drejtimi i tij adekuat, por kjo vlen edhe për lanë tjera normal. Po. Domthonë na zakonisht e marrim si çështje prioritare ekonominë, domthonë çka mund të bëjmë me ekonominë. Po. Sepse domthonë po mbarovesh fakultetin ekonomik, mund t'i përshtatesh edhe çështje si privatizimi tregut etj. Mund t'i merresh 2-3 ndërmarrjet, ndryshme ti udhëzosh doni kontabilitet, doni diçka tjetër apo administratë publike apo diçka tjetër. Zakonisht domthonë konsultohemi gjatë gjysmëvitorit 2-të vitit 4. Se ku qysh tek në shumicën e rasteve marrim edhe mendimin më shumë domthonë si prioritet numër 1 kemi mendimin e nxënësve. Mund të shprehurit e tyne, zakonisht, pastaj edhe ne zakonisht të ndihmojmë me atë përvojnë që e posedojmë, dhe mund se çka mund të bëjmë nesër, shembull me ekonomi, me juridikë, etj. Zakonisht konsultohemi, për atë sa kemi njohur edhe ne. Zotë Zilonë, ndodhë këdo me drejtime tjera? Se me gjithë të ndështë është e moshë, akoma i moshë adolescente dhe kanë shumë vështirë orientimit. Mu përsa këdo që është. Kryesisht maturantët, një pjesë të madhe atë shetha dhe profesori Valtoni, një semitorin e dytë, i kushtohet edhe punimit të temës së maturës, por njëherit edhe njohja me drejtimet, me profilet, me fakultetet cilat janë më atraktive sot, cilat i kërkon edhe tregu i punës. Besoj se se cili e gjem vjetën mirë, po është interesant se një numër shumë i madh i studentëve janë të orientuar për të studiuar lëmit e mjekësisë, që sigurisht se kanë një perspektivë, mirë po në shikim të parë duket se një numër është mjaft i madh i atyre cilët i studiojnë këto drejtime. Do të bëhet më shumë mjekës pacient. Dhe druaj se nëse kthehen të gjithë këtu, do t'jetë vështirë edhe për pushtetet lokale këtu, mirë po gjithsesi ata më të mirë do t'a gjejnë veten dhe do të kujdesen edhe për vetë veten, po edhe për neve që po shkojmë nga mosha e shtyrë.
Në të themi ka fundi pak klasin për të qështjet së naturës, për tash për dalin datat që i pret, do thonë dhe të cilët nga shtetori do t'jenë banka e shkollat mesme, pekrisht janë semi maturante që mbërojnë si jetë klasët e tjetë. Në fillim në thuni, qëfar profile do t'ketë për atët të cilët do t'regjistruan në vitin e parë? Do t'jenë të njëjti, do t'ketë në shtetë reduktim në ndonjë ndjekë të sektuar apo si qëndra punë? Po, me knaci mund të njëftoj opinionin, përkatësisht prindrit dhe semi-maturantët, pra gjithë ata që përfundojnë klasën e 8 dhe janë të interesuar që të vijojnë mësimet në shkollën e mesme, se me konkursin e lejuar nga Ministria e Arsimit, me kërkesën pra drejt për drejt tonën, kemi të lejuara 12 paralele për vitin e parë. Kjo në nënkupton se i kemi 4 paralele në gimnazin e përgjithshëm, ku mund të regjistruan 120 nxënës. Nu, i bje 30 me një paralele? Po, 30. Çdo paralele ka nga 30 nxënës. Mandej e kemi drejtimin e ekonomisë, e cila ka një paralele me 30 nxënës, mirë po një drejtim shumë atraktiv, shumë i kërkuar edhe në treg. E kemi drejtimin e elektroteknikës, e cila rashihe i ka 2 paralele, 60 nxënës. Kjo është një drejtim me të vërtetë i shkëlqyeshëm, ku numri më i madh i orëve mësimore që realizohen gjatë të zhvillimit të procesit edukativ arsimor bëhet në kabinete me kompjuter. E kemi drejtimin e makinerisë me 2 paralele, me 60 nxënës, është një drejtim me të vërtetë drejtim i kohës, i cili po të jetë një industri e zhvilluar, të gjithë ata cilët e përfundojnë shkollimin e mesëm për më një herë do të angazhohen. Pra, do të ishin të kërkuar shumë. Shumë janë të kërkuar, po. E kemi drejtimin e mjekësisë me 1 paralele para parë 30 nxënës. Gjitha këto ishin me shkallë të 4, pra me 4 vjet, shkollë të mesme. Përveç kësaj kemi edhe 2 paralele me shkallë të 3, një kemi në drejtim të ekonomisë, trektim, pra, kemi trektim me 30 nxënës, dhe paralelja 12 është në drejtim të elektroteknikës, është një paralelje e kombinuar, e 2 profileve arsimore, nga 15 nxënës, një në është elektromontues, ndërsa drejtimi tjetër është autoelektricist. Kam shansën pra që të bëjnë përzjedhje, nxënësit, mirë po duhet kënë parasysh që me të vërtet të zgjedhin drejtimin apo profilin arsimor cilin e dëshirojnë, cilin e dojnë, bojnë ma shumë plëcojnë dëshira ati, mos talojnë me një dëshirë se mandej i komplikojnë punët e tyre, plëcojnë spaku 3 deri në 4 dëshira, por mos ndodhe ashtu qëfar ka ndodhe deri më tani që nxënësit me vetë dëshirë të regjistrohet drejtimin e mjekësis, një nxënës i shkëlqyeshëm, apo nxënës e lirisht mund të them, e cila mandej pasi e kryen drejtimin e mjekësis, shkollë mesme, studimet i vijon në fakultetin e matematikës. Kjo është një humbje e madhe për vetë nxënësin, apo nxënësen, sepse të gjitha ata, për shembull, ta marr për drejtimin e makinerisë, për cilin jam më i thirrur të them të jap mendimin tim. Të gjitha ata që kanë vullnet pas kryerjes së shkollës së mesme, të studiojnë për shembull fakultetin e ndërtimtarisë, fakultetin e arkitekturës, fakultetin e informatikës, shkencat kompjuterike, drejtimet e ndryshme në kuadër të fakulteteve të makinerisë, kemi një drejtim, po them edhe njëherë, i cili ka shumë orë, drejtimi i cili ka mas shumë të orë të matematikës, gjatë një jave, 5 orë vit i parë, i 3 dhe i 4, le ta zgjedhin këtë drejtim. Po ata që ka studiojnë për shembull fakultetin ekonomik, fakultetin juridik dhe ato cilat janë të njajshme me te, ata duhet të shkojnë të regjistrohen pra në drejtimin adekuat i cili është i ekonomisë për cilin profesori Valtoni është më i thjeshtë që... Kur do të kemë paraprakisht provimet prodhuese, afati regjistrimi? Afati regjistrimi është më 26 dhe 27 qershore.
U mendoj i provimeve në shkollimin, në shkollat fillore, se provimet pranuese mbahen në shkollat fillore, i plotësojnë dëshirat, nëse zgaboj dikund më 6 korrik, nëse se gaboj datën, më 6 korrik i bind, apo shtafati i parë për mi dërzuar dokumentet në shkollën e mesme. Sa ka rritur shkolla se zajsiroj, djeci shkuadri, arsimor, të promovoj këtë oferë, dhe më thonë, në përshkollat për kalse fillore, ku prishtin të vinë, mizanset. Me siguri se keni komunikuar me shkollat fillore, keni pasiruar sëmi maturant dhe ofertën? Unë si drejtori shkollës kam hartuar pra listën e profesorve nga gjitha profilet arsimore, cilë kam pas vizit në gjitha shkollat fillore, komplet ekipet pra, dhe i kam njoftuar në zënsit me gjitha drejtimet dhe profilet cilat i kemi në shkollë të mesme. Një nga ata që ka qenë në komision, ka qenë edhe profesori Valtoni, dhe me këtë rast sigurisht do të njoftoje më mirë se si janë pritur dhe çfarë informacione kanë dhënë para nxënësve të shkollave fillore. Do më thonë ekipin jonë i cilin kemi qenë përsaktuar nga drejtori, ne kemi qenë në fshatin Bileç dhe atë të Somalisë, do më thonë shkolla fillore Desanka Maksimovic, dhe profesorët, do më thonë që kanë qenë thiru për profilit e tyre, kanë bërë në ofertimin, do më thonë për nëzënsë që të vinë të regjistrohen në, do më thonë, drejtimet të cilat ju intereson edhe aty në më të ebër. Sa i përket çështjes, do më thonë, për ekonomi, ne kemi spjeguar, do më thonë, dikon 10 minuta për afërsisht aty, për çdo drejtimin, kemi të reguar se çfarë kushte kemi, do më thonë, kemi të reguar çfarë lëndë, shka nesër kur ta mbaroje shembull shkollën e mesme, çfarë mund të shembull të punoje në qoftë se s'ka mundësi matutjet për shkaqe ekonomike të vazhdoje. Kemi marrë si shembull edhe të llogaritë dhe hapësirën gjeografike, shembull Gjilanin, po edhe Bujanocin edhe Kumanovën dhe vende tjera të cilët janë afër fakultetit ekonomike. Nga këtu do të kenë shumë alet shembull që ti përshtaten edhe fakultetit ku pretendojnë ata të vazhdojnë fakultetin. Kështu që interesimi në nxënësve është dukshëm i madh, kanë qenë shumë të koncentruar dhe të heshtur, kështu të them, për do të thonë ofertën tonë, kështu që shpresoj që ata do të vendosin në bashkëpunim me prindet e tyre se ku dojnë të pozicionohen. Kështu që unë i bona dhe apel e morë vetë vetën pak si shembull, se shkollën e mesme kam mbaruar në Preshev, drejtimin e gjimnazit përgjithshëm, pastaj shkova zgjodha fakultetin ekonomik, kështu që po të kisha pas më herët shembull rastin të kisha qenë shkollë të mesme, domethënë ekonomike, do të kisha pas shumë më lehtë edhe studimet shembull që të adaptohem me lëndë adekuate të cilat atje hasëm për herë të parë. Kështu që morëm disa shembuj ndryshëm, kështu që nxënësit janë të interesuar që të pozicionohen aty ku kanë dëshirë. Natyrisht me siguri një angazhim duhet në këtë rast edhe vetë kujdestarë dhe mësimdhënësve në shkollë fillore. Po, fillore. Po, se për se të mirë në studio në përbëndu të shpesh ndodhë që në nxënësit përcaktohen basë shoqërisë, për shembull, se shoku ose shoqja shkon në një drejtim, atëherë ndodhë që edhe shoku ose shoqja për shkak se shkon në drejtim që është një handicap i madh që pastaj ndoshta i kushton me karrierë. Mirë. Zoti Fezullo, zakonisht ka pasur dilema këtu, jo fakt dilema, po përzgjedhja e tash po kthehen edhe te matura. Me siguri se tash është koha kur të organizohet ekskursioni për maturantët dhe mbrëmja e maturës. Po flasim një për distancionin për shembull. Sidomos intereson maturantët, me siguri e keni shpëllor se ndoshta ato atë ditë dhe të tjetë edhe kësaj herë Shqipëria, po? Ekskursioni me maturantët do të realizohet në intervalin 30 maj deri më 4 qershor. Gjitha para përgatitjet i kemi përfunduar, pra ekskursioni do të realizohet në Republikën e Shqipërisë, sepse për momentin vende tjera mos tem që nuk kemi parapa, i kemi parapa të gjitha, mirë po mundësi tona janë të atila, që përshka këtë një numri më të vogël të hargjimeve në të holla për nëzënsit, kemi parapa se ma lirë në kushtam në Shqipëri. Do të shkoj me firmën Magjarë i Turs, vendosëm në hotelin Kupola dhe në një hotel Kapri, nëse nuk e gaboj.
Çmimi për një nxënës është 95 euro. Qëndrimi do të qëndrojmë atje 6 ditë, do t'i kemi 5 buajtje, do t'i kemi gjysmë pension me mëngjes dhe darkë. Kemi para pa marshutën pra për çdo ditë se çka vizitojmë. Numri i maturandëve cilët do të jenë në ekskurzion është afro 280, pra një për një përqindje mjaft e lartë e tyre. Kushti për të realizuar ekskurzionin është minimum 60% e gjithë maturandëve, pra që të shkojnë në ekskurzion. Me këtë rast duhet cekis se maturantët me kushte më të vështira, sigurisht se dhe ato dhe të vinë në ekskurzion, kemi gjithë format të ndryshme, që t'ja mundësojmë edhe atyre cilët me tollat e tyre nuk do të mund të vinin në ekskurzion. Gjithashtu edhe nxënësit janë vetë organizuar në forma të ndryshme, normalisht me lejen edhe të drejtorisë së shkollës, që të mësohen edhe vetë të fitojnë. Fitimin më të mirë kam bë përmes shitjes së torteve dhe formave tjera të ujit apo diçka tjetër. Vitin e radhë është bërë traditë Shqipnia, për shembull, një pyetje vetë ju tash, a keni rishikuar për shembull mundësinë në një shtet tjetër? Për shembull, ideja është në vend se të ketë 6 bujtje, të ketë 3 bujtje, po të shkojnë në destinacion tjetër. Se së Shqipëria po thuaj se është secili nga ata ka mundësi në Shqipëri, ndoshta ajo këtë vit po vitin e ardhshëm ose me prindër ose kështu vëra. A do të ishte më joshë për shembull që të shkojnë më pak e të kenë një destinacion, për shembull Italinë, se ndonë shumë ekskurzioni shkojnë në Itali, se do mund nga Serbia, po nuk i keni shqyrtuar këtë ide. Në fillim, pra kohë, para se me marë hapin për realizimin apo për shpallje në ofertës për realizimin e ekskurzionit, unë i kam para pa tri propozime. Një propozim ka qenë Shqipëria, propozimi dytë ka qenë Macedonia, pra Struga, Ohri, dhe normalisht edhe me Pogradecin. Propozimi i tretë ka qenë Shqipëria, Stambolli, me disa qytete. Turqia, Stambolli, pra me disa qytete tjera. Mirë po, nuk kemi pas as një ofertues për të realizuar ekskurzionin në Turqi, por lirisht edhe me këtë rast ju njoftoj juve dhe gjithë të leshikuesit se arqimet janë mjaft të mëdha për në Turqi. Pra ti duhet një të... Po, edhe është të kemi me siguri se këtu kemi për shumë të organizuaj ka vetëm dy shkolla e Preshevës të bëjnë ollë, ndërsa ndryshë është kërë organizuar 10-20 shkolla dhe oferta jam e të lijet me siguri edhe në të i kjo, këtu varet edhe vetë agencionit turistike sa kam bashkëpunim me shtetet tjera, mirë po me të vërtet në Turqi është një shtrejtim shumë i madh në krahasim me vitet e kaluara. Me një fjallë nuk është për esapin tonë. Në pata rastin para pak javëve të isha në Stambol dhe një kafe kushton 3 euro. Tash se disa kemi mundësi, personeli arsimor të përbollojmë këtë kushte, tash mos të flasim për nëzë. Po, me sigurit për mbrojnën e maturës se keni bërë përgatitjet? Të gjitha para përgatitjet i kemi bërë, mbrojnën e maturës do të mbahet me 12 qershor në restorantin 5 yjet, edhe aty gjithë shka i kemi definu gjanat, çmimi për një nxënës kushton 1400 dinar, 1600 dinar më falni, 1600 dinar. Mirë po edhe ata kam bërë disa zbritje, për shembull, nxënësit me kushte më të vështira do ta kenë mbrëmjen e maturës falas. Një pyetje tani që po shtrohet pothuajse gjithkohë nëpër kuluarët, që thonë e përmendin numrin diku do të shtrohet 1250. Zëtë vizlau, si që janë duke shkuar gjerët, për shumë pas 50 vite ki numër dhe të bjetë një drastike. Duke pas parasysh ata që njësër janë pretendent për shkollë të mesme, duke pasur parasysh shkollët fillore. Me keqardje mund që informoj se edhe pak vite numri i nxënësve në shkollë të mesme spaku do të përgjismohet. Pra kjo është edhe mshme. Mirë po është një realitet i hidhur, cilin do të përjetojmë shumë shpejt.
numri më i madh i nxënësve në shkollë të mesme, s'paku në vitet e fundit, ka qenë 2011-2012, 1415 nxënësi. A ka qenë Zeniti? Zeniti ka qenë. Mirë po, për një periudhë shumë të shkurt kohore, kemi ra 1229 nxënës, pra afro 200 nxënës më. Mirë po, për 3 vite, unë besoj se numri do të bije s'paku edhe për 300 nxënës, pas 3 viteve do të kemi një ramje rapide të numrit të nxënësve, pra një ramje e cila do të vrehet te i mase, jashtëzakonisht shumë do të vrehet, pra dhe më kujtohet periudha kur shkolla jonë ka pas dikun 16 paralele, mirë po numri i nxënësve për çdo paralele ka qenë jashtëzakonisht i vogël, dikund ka qenë pak mbi 300 nxënës ka pas shkolla mesme. Është përgjithë, më duket edhe unë kur kam qenë nxënës. Ju keni qenë ajo gjenerat, kur numri i nxënësve në vërtet ka qenë. Ka qenë një periudhë mjaft e vështirë, mirë po disa gjana nga ajo periudhë tash me të vërtetë kushtet i kemi jashtëzakonisht të mira në shkollë, duke i falënderuar pra edhe pushtetit lokal, cilë gjithmonë kam pas një interesim që shkolla mesme ta ketë një objekt ashtu çfarë duhet ta ketë. Dhe këtu normalisht një ndihmës të madhe e ka dhënë edhe faktori ndërkombëtar, lufta u QFNB, e cila është zhvilluar në Treva, por edhe qeveria e Republikës Serbisë. Një pyetje pashmangshme është, a ka politikë në shkollën së zëjësërëve? Dihet se, do më thonë, jemi vendi vogël, edhe profesorët, mëse më dhënë se janë të inkuadruar në përparti politike, që është nuk është rrisi për shumë vetëm e bëjë nësit, por është gjithë normali gjithë. A vrejtë këtë të pak të në kolektiv? Të le të thonjë të tjere. Vëllëton? Unë nuk kam halë shtu dishka, shtu veçantët e. Ti është me të rëgu s'kum vrejkë shtu. Njërës flasin nga dy temat ndryshme, mirë, po për politikë dishka nuk kemi hasë. Është mirë ideja që mështë i përcilë në zënës dhe të kefu ja, se cili i ka bindit e veta personat. Po, unë si u dhehet si kësa i shkolle, gjithmonë jam munduar dhe normalisht edhe dhe të munduhem që politika sa më pak të ketë ndikim, se po të themi se nuk ka ndikim politika, atëherë dhe të ishte iracionale, mirë po ndikimi i politikës le të jetë minimal në suazat e lejuara, sepse normalisht se bashkëpunimi i gjithë drejtorëve të shkollave do të ka faktikisht ekziston edhe me pushtetet lokale, por edhe me Ministrinë e Arsimit. Besoj se kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të lartë. Komuna Bujanovësit është një ndër komunat e rralla e cila e realizon buxhetin paraparë për shkolla mbi 90%. Kjo mund të arrij edhe mbi 95%, a kryesisht është mbi 95%, dhe s'pakun komunën e Bujanovësit shkollat apo drejtorët e shkollave me kolektivin janë të kënaqur me gjitha shpenzimet cilat i parashofim, gjitha i realizojmë duke i falënderuar edhe pushteteve lokale apo pushtetit lokal Bujanovës, por edhe pushtetit qendror. Ska dyshim se e kemi njëri ndër objektin më të bukurin, po thuaj se në rend edhe më gjerë. Sa po arrjet truhet a inventar, a objekt? Sa e nëzënsit kujtet shumë në rrëtë parë, por edhe pëse në nëzënsit? Po, lirisht mund të shprehi edhe brengën si drejtori shkollës, po edhe gjithë profesorët tjerë, se në duhet një kulturë pak ma lartë për të ruajtur gjithat mirat, si që përmendët ju. Kemi një objekt me të vërtet mjaft të mirë. Edhe dhe kështë lëkmi me sigurisht edhe shumë apsi vendet atë majë. Lirisht mund të temë se shkollën tonë e vizituin shumë ekipet të ndryshme, qoftë të nivellit të ambasadave të ndryshme, qyteteve tjera, por ashtu edhe që shë përmenda edhe të fakulteteve të ndryshme nga Maqedonia, nga Kosova, nga Serbia. Të gjithë ata që vinë për herë të parë në objekt, mahniten nga të mirat cilat i shofim në shqytjem të parë. Mirë po, në gjithmonë druaj që mështë i shofim ato mangësit cilat i kemi. Kemi
edhe një pjesë në zanëzve cilët kanë nevoj për një edukat më të madhe, qoftë familjare, por normalisht edhe në shkollat të, sepse i shkaktojnë disa dëmë cilat nuk kanë nevoj të shkaktojnë. Mandej duhet ato gjitha të mbulohen me hargjime nga njëherë edhe të shkollës, por në shumë të në rasteve gjitha dëmë cilat i bojnë ato edhe vetë i mbulojnë ato hargjime cilat shkaktojnë me këtë rast. E patët përjetuarin të të më parë, dhe me thonë, u shënonë përjetuari i sazisërlojt. Zëti Fezilau si njëri, dhe më se më nëse me karierë të shmonë në këtë se, kush me ndonë një që janë njerëzit kështë që ka mënë kontribut që kjo vatër të të dhe kësaj ditë kështu që është. Me siguri se në një mision është të të rëmë dikujnë, po me siguri a blenë të përmendet të kush. Po, ka qenë një vullnet jashtë zakonisht i madhi generatave të para, patëm rastin të ashtë të bisedojmë me njërin nga themeluesit e shkollimit të mesëm Lujanac, Shaban Gjeladini, ku në ditëlindjen e 18 të ti patëm rastin edhe të vizitojmë në Prishtinë, aty mësova disa gjëra cilat unë asë njëherë nuk i kishen ndëgjuar më parë. Ishte një pritje e ti me të vërtet në shtëpinë e ti në pritin shumë ngrohtë dhe bënëm një bisedë shumë shoqërore dhe shumë të dobishme. Ajo periudhë në bazë të fjalëve të Shaban Gjeladinit pra, ka qenë një periudhë mjaft e vështirë, mirë po ka qenë një vullnet shumë më i madh se ne sot që e kemi, sepse po të hapësh një shkollë të mesme në atë kohë, në atë regjim të egër çfarë ka qenë në Serbi, kryesisht shqiptarët, gati asnjëherë s'kan kaluar mirë. Gradualisht pas kësaj në 73-ën u pavarësu shkolla e mesme nga gjimnazi Skënderbeu në atë kohë, i cili ka vepruar në Prishtinë. Merit e veçantë pra e pavarësimit të shkollës së mesme është e Njezi Bektashit, i cili ka dhe një kontribut normalisht edhe me politike në atëhershme shqiptare, e cila kam vizitruar në Bujanac, por edhe me ndihmën e motrës së Sezai Surojit, emrin cilin e mban shkolla jonë, cila ka vepruar në Beograd në atë kohë, ka dhe një ndimjes të madhe pra në shumë drejtime për pavarësimin e shkollës. Në shkollën tonë, në generatat e para, kam punuar disa profesorë cilët me të vërtet kanë treguar edhe në fakultetet të ndryshme se ka punuar në Sezgavoj edhe profesorin në Gjep Daci edhe Hamdi Daci, kam punuar edhe profesorët me renome, Recep Hajdari edhe disa të tjerë cilë kanë qenë edhe nga Rathina Bujanosit, por edhe nga jo e Gjilanit e Preshevës, cilët me të vërtet kanë dhënë kontribut të madhë që si rezultati tër asaj jemi edhe me cilët edhe sot përdojnë në shkollë. Në të vishë se dërgëndarë rritëm dhe dhe në fund të këtë emisioni, për fund me siguri dhe të kishë qërëzuar nga rasti dhe keni një porosi me siguri qofë për semi maturantët, por edhe për prindrit e tyre në të krejtësisht fund të emisionit. Po, unë me këtë rast do t'i thras semi maturantët dhe prindrit e tyre që t'jenë të kujdesshëm se qëfar profili arsimor, qëfar drejtimi zjedhin për t'i vijuar mësimet në shkollimin e mesëm. Atë shka përmendet edhe ju, mos jetë shkaku shoku ku shkan, që të shkoj edhe i dyti, i treti, i katërti, por leti shohin aftësitë e tyre, leta shprehin vullnetin e tyre, për qëfar drejtimi janë të interesuar më tepër që të vijojnë mësimet. Ndërsa, shfrytëzoj rastin që edhe maturandëve që urojmë në radhë të parë diplomim, pra në shkollimin e mesëm, dhe regjistrim në gjitha fakultetet cilat ata vetëm janë më të vetëdijshëm dhe kanë dëshirë që të vazhdojnë studimet. Shpresojmë se kështu do të jetë. Ne ju falenderoj shumë që keni ndalë ku zotë Zeni Fezullau, profesor Valton, falenderoj shumë. Falenderoj edhe nga ju. Shikues të nderuar, ju falenderojmë për vëmendjen dhe kujdesin, folëm sonte për sfidat
arsimit, shqip të shkollimit të mesëm pra në gjuhën shqipe në komunë të bëllë, ose të besoj se keni ngellur të knatur me përgjigjet që i morët nga përgjigjet adekuat të kësaj lëmije. E miru pafshim në misionat të shumë.